përcyllet andrejme. Se bie Hajdini vjen me një këngë për bytyqin. Me një herë pasaj kemi një këngë për të madhen Ruki Ramja, e të cilin e ka kënduar Agenesa Breçani. Juftoj gjithve që të valzoni në ndërkohë që jepen këto këngë. Kemi shumë kërkesa për zërin e Renisë Domit dhe me një herë pas këtyre dy këngëve do dëgjojmë Denisin me këngën Hajdini Pasha dhe Xhamadani Via Via. I janë të dyja këngë të cilat ju bëjnë edhe qoftë se doni ju bëjnë që të kërceni. Ju urojmë dëgjim të këndshëm të gjithëve. Atëre ju përshëndes të gjithëve. Dëgjim të këndshëm. Thank you.
Muazzam, rahmet.